Shumë pak kemi folur për thonjt, shumë pak kemi marrë me kujdesin e tyre, por gjithashtu edhe për të mësuar më shumë mbi estetikën e thonjtëve. Sot do të flasim për estetikën e thonjtëve. Do të jemi së bashku me estetistën Florinda Gjeloshi, e cila do të na mësojë më shumë mbi teknikën se si të realizoni dizajne të bukura për thonjt në këtë periudhë festash, por edhe se si të jeni të kujdesshme në momentin që shkoni tek estetistja juaj. Për të bërë një rimbushje të thonjve, të jeni të kujdesshme që çdo gjë të jetë e pastër, që thonjtë tuaj të mos kenë mundësi të infektohen, dhe mbi të gjitha se çfarë ti kërkoni, apo se si ti realizoni ndoshta edhe në kushte shtëpie bukur ato. Florinda do të na bëjë me dije të gjithë këtë informacion dhe pas pak do të kemi mundësi që të shohim gjithashtu edhe se si realizon teknikën e rimbushjes Florinda. Florinda, është kënaqësi që sot flasim bashkë për kujdesin e thonjve, por jo vetëm. Kënaqësi edhe për mua, gjithashtu. Po, sot do të tregojmë se si do të rimbushim thojt një klientes tonë, e cila do të heqin ngjyrën dhe do të rimbushim, domethënë, gelin. Zakonisht, kur vinë vajzat edhe kërkojnë për të rimbushur thonjt, flasim në këtë sezon, cila është ngjyra që dominon, cilat janë kërkesat që kanë? Atëherë ngjyra që preferon më shumë tani që po vjen në sezoni festave të fund vitit, normalisht që është e kuqja, edhe bardha preferohet, domethënë edhe jeshilja, ngjyra art, këto preferohen. A janë të kujdesshme për të kuptuar edhe mënyrën e punës që ju realizonin? A janë të kujdesshme për të ditur më pas çfarë produkte shpërdorni? A nëse janë apo jo të sterilizuara mjetet, sepse duhet të thënë që dhe shëndeti në fund të ditës i joni apo i ndonjë pasërtie që mund të marrin përmes thonjve duhet jetë shumë i kujdesshëm i madh. Po patjetër, shëndeti i duarve dhe lëkurës tonë i thojve tonë është duhet të jetë patjetër primare, që mos të kemi kujdes, domethënë që mos kemi ndonjë sëmundje ose mos të zënë se myk, se thojze dhe myk, dhe më thënë të jemi të kujdeshme, ju apim këshida klienteve që si do të ti mirë mbajnë, dhe më thënë edhe pasaj kur të dalin nga këtu, pa tjetër që është. Nëse shihni që ndo një thua i klientes ka problem, ndoshta ndo një problem myku apo diçka tjetër, vjoni më pas punën, e stoponi punën aty dhe i bëni me dije të drejtohet tek një dermatolog, çfarë duhet të bëjnë edhe estetistet e tjera, ndoshta një mesazh duke qenë se keni edhe shumë vite eksperiencë në këtë fushë, cilat janë hapat që duhet të ndërmarrin? Atëherë hapat që duhet të ndërmarrin si për sëmundjen e lëkurës së duarve, se janë sëmundje të ndryshme që mund të ketë domethënë klientën e duar. Por edhe sikur edhe myku i thojt, është shumë e rëndësishme që kur të kemi myk thojt, që mos vazhdojmë të mos bëjmë trajtimin, domethënë të mos të bëjmë thojt me gel, sepse pasaj do të bëjmë më keq. Pra japim këshill klientës që t'i lej për disa kohë të trajtojmë anti-myk me produkte që janë përshtatshme për kundra mykun. Njëkohësisht që nëse problemi është pak edhe më i thelluar ose më i madh, normalisht do ta drejtojmë atë mjeku që i takon më. Bërja e thonjve për një kohë të gjatë, ndoshta prej disa vitesh, a sjell dëmtim të thojit natyral dhe cilat janë më pas ato problematika që mund të lindin? Çfarë sugjeroni ju si estetiste? Po, bërja për një kohë të gjatë të thojve, domethënë normalisht që thojin natyral e dobson, mund të shkaktojë siç thamë dhe myk në thua. Pas kur dallohet që është, domethënë ka filluar të ketë probleme thoj, ne i këshillojmë që t'i lëmë për një kohë, domethënë që mos të vazhdojnë të bëjnë vazhdimisht thoj, por t'i lënë një kohë që të rimarrin veten thoj. Thoj hollohet, kur është me myk është një jep si një ngjyrë jeshile, domethënë myku dallohet që është myk i thua, në thua. Dhe pastaj këshillojmë që për një periudhë ashtu të marr vitaminat e duhura, antimykun, dhe të mirëmbajë duart në shtëpi, japim ne domethënë këshillat që me Bërja e thonjve tek estetistja për një kohë të gjatë, ndoshta edhe përdorimi i produkteve jo të certifikuara që estetistët mund të përdorin, a mund të sjellë problematik të thonjve? Po, pa tjetër, produkte duhet të jenë të certifikuara, sa më të mira, adin jo të jetë çfarë do lloj produkti dhe hajde ta vëmë, jo, do të jetë patjetër që do të jenë shumë të certifikuar. Cilat janë produktet bazë që duhet patjetër të përdori estetistja në mënyrë të tillë që mos të dëmtojë thojin e klientes? Produktet bazë janë, domethënë,
pastrimi dhe domethën pastrimi i thoj duhet të jetë i saktë, korrekt siç duhet, mirë, duhet të jetë pastruar mirë thoj. Pastaj duhet të përdoret antimyku që është numër 1 që duhet të përdoret gjithmonë kur bëjmë thojt, sepse kur bëjmë një thojt për një kohë të gjatë, normalisht që aty të fillojnë edhe problemet kur thojt nuk merr ajër. Antimyku, pastaj vin baza, ndërtimi gjelit. Mirë, unë në fakt jam pozicionuar këtu në këtë poltron, jo për të bërë thonjë, por për të zhvilluar këtë bisedë me Florindën dhe për të ngritur me njëherë dhe për t'ia lënë vendin klientes. Dhe më pas me Florindën bashkë të shohim se si realizon një rimbushje të thonjëve. Por Florinda, duat më thuash nëse do të përdorësh ndonjë nga dizajnet e fundvitit që zakonisht klientet kërkojnë në këtë periudhë, çfarë do të kemi mundësi që t'i sugjerojmë të gjithë atyre që na ndjekin? Po, në këtë periudhë festat më shumë dizajne që kërkohen më shumë janë si për shembull një flok bore, një brell, një kapela, din kështu që janë për festat e fundvitit. E gjona kështu të ndryshme tjera, po. Mirë, ti shohim bashkë. Tani do të fillojmë me heqjen e gjelit, pastrimin e thojt dhe të bëjmë rimbushin e thojt. Bëjmë pak pastrimin, do më thane e thojt, që të përgatitemi për të bërë mbushin me gjel. Bijem dhe pak në buffer. Tani do të fillojmë, kemi përgatit të thojnë e klientës dhe do të fillojmë rimbushin me gjel. Klientja për rimbushje ka zgjedhur një gjel me ngjyrë të lehtë, nude, dhe po i bëjmë rimbushin. Bëjmë rimbushin e thojt. Dhe japim formën pakt si me kurriz. Pas i ndërtuam thojnë me gjel, tani e vëmë në furrë dhe thahet për 2 minuta. Furra duhet jetë cilësore, tharja duhet bëhet sa më cilësore dhe sa më saktë më mirë, sepse po s'u tha mirë gjeli dhe mund të na marrë dhe ajër thojë, dhe në qofë se merë ajër, normalisht që fillon dhe mund të krijoj myk në thua. Pra vazhdojmë të mbushim të gjithë thojtë në rraunë, duke kujdesur që mos të takojmë të kutikulat. Pasi kemi bërë tharjen e gjelit, bëjmë piksin e gjelit me aceton dhe pasta do të vazhdojmë limimin. Tani do të regulojmë, do më thënë, të limojmë gjelin që të dali forma sa më bukur dhe në perfektën. Kjo është dhe procesi fundit që bëjmë me lim në gjithë vogël që ka ngel nga freza. Tani përfundua me limimin dhe kemi zgjedhë një ngjyrë të kuqe. Pasi shkon më shumë, tani për kohë të festave. Atëherë duhet të aplikojmë ngjyrën, do më thonë si që po bëjmë të kuqen, dhe të kemi kujdes se me ngjyrat e forta të bëjmë aplikimin si që duhet, sepse nxjerrin në pa, do më thonë, çdo defekt që mund të bëjmë gjatë aplikimit, nëse bëjmë. Pasi bëjmë shtresin e partë aplikimit të ngjyrës, na duhet të bëjmë dhe një shtres tjetër, ta thajmë në furë dhe bëjmë dhe një shtres tjetër. Tani bëjmë dhe shtresin e dytë të ngjyrës. Tani jemi drejt përfundimit të shtresës së dytë të ngjyrës. Tani jemi gati të bëjmë dizenjën. Klientja na ka kërkuar të bëjmë një flok dëbore të bardhë, me që jemi në prag të festave, dhe kështu do të vazhdojmë të bëjmë një flok dëbore. Tani e bëjmë dizenjën dhe do ta thajmë në furrë një flok dëbore që bëjmë. Tani pasi e thamë dizenjën dhe vendosëm dregurin, jemi gati të bëjmë shkëlqyesin, që është hapi i fundit dhe e mbarojmë. Është shumë e rëndësishme ta vendosim mirë shkëlqyesin, pasi e izolon ngjyrën dhe nuk lë që të hyjë, domethënë lagështira në thua. Njëkohësisht e nxjerr dhe bukur. Ky është edhe procesi i fundit. Tani arritëm në fund, do të vendosim dhe vajin e kutikulave, që i ka vitaminë dhe i bën të buta kutikulat dhe i mban mirë kutikulat e klientes.